Presidenti Serb Aleksandar Vučić tha se shumë i shqetësuar për situatën në Kosovë dhe se çdo përpjekje për të fuqizuar listën serbe mund të ketë pasoja katastrofale për marrëdhëniet midis serbëve dhe shqiptarëve. Vučić tha se lista serbe mori 96% të votave të serbëve të Kosovës në zgjedhje. Ai akuzoi shqiptarët se kishin shpikur disa tregime për zarfe helmuese me vota nga Serbia. Vučić nuk e ka cituar asnjë përfaqësues të autoriteteve të Kosovës kur ka folur për mundësinë në shfuqizimit të listës serbe. Tashmë ata nuk janë më të sigurt nëse janë helmuar, ata nuk din çfarë të shpikin, por konstatojnë se lista serbe duhet të shfuqizohet. Kjo do të ketë pasoja katastrofale për marrëdhëniet midis serbëve dhe shqiptarëve, sepse serbët nuk do të jenë më në institucione. Dhe kur serbët nuk janë në institucione, ju dini ku do të jenë dhe si do të mund të ruajnë lirinë dhe vatrën e tyre. I kemi lutur partnerët ndërkombëtar që edhe ata të vetëdijsohen bashkë me shqiptarët, që mos ndihmojnë qëllimeve të sëmura. Në të kundërtën friksohem se i afrohemi katastrofës, deklaroi Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë. Lista serbe është partia që ka pasur numrin më të madh të deputetëve serb në legjislaturën e fundit të kuvendit të Kosovës dhe konsiderohet si parti që kontrollohet nga Beogradi zyrtar.